Ata që e çelin iftarin me duhan, a e prishet agjërimi atyre? Çelja e iftarit me duhan është haram, por nuk e prish agjërimin. Këta e çelën, pavarësisht se e kanë çelë me haram. Dhe kjo është paradoks, vallaj, për Zotin. Kjo është paradoks. Do më thonë, ti kushtoj njëriju një ditë plot agjërimi Allahu, dhe kur vi momenti më rëndësishëm, i duas, i lutjes, i pranimit, ta çeli me haram, kjo mund të ndodhi vetëm ndër ne shqiptarët mund të ndodhi kjo punë, se s'na dhasin vend botës.